Vijojnë punimet për rekonstruksionin e aksit Lozhan Moglic. Aktualisht është duke u punuar për ndërtimin e veprave të artit, ndërsa ka ngelur ende 6 km rrugë e cila pritet të përgatitet për hedhjen e shtresës asfaltike, ndërsa rekonstruksioni do të përfshijë në total 18 km rrugë. Bëhet fjalë për rrugën nga ura e Senishti deri në Strelc, ku së shpejti pritet të nisë shtrimi i saj me çakëllë stabilizant për të qenë gati për hedhjen e shtresës asfaltike. Si pas kontraktorve të firmës dhe autoritetit rrugor shqiptar, mendohet që i gjithë projektit mbyllet brenda muajve qeshor korrik, i gjithë asfaltimi, i gjithë aksit rrugor, që do të thotë që ta kthej zonën e Gorës, Moglicës, po dhe lidhjen me Gramshin, në një lehtësi shumë të madhe dhe pse mos themi në një atraksion të bukur të gjithë luginës së kësaj zone. Banorët që e përshkojnë shpesh këtë aks thonë se ky rekonstruksion ishte i nevojshëm, pasi rruga ishte amortizuar. Ne jemi të kënaqur me rrugën që u bë kaq bukur, kaq mirë, jemave. Po më përpara sa problem ka qenë kjo rrugë? Ka qenë, në problematike, pasaj arriti deri këtu. Ky aks u nënshtrua rikonstruksionit fal një projekti të Ministrisë së Infrastrukturës dhe Energjisë, me një fond prej më shumë se 10 milion dollarësh për ta kthyer në një rrugë me të gjitha standardet që ka një aks nacional.